Në vijim do të ndalemi tek një proteste paralajmëruar për ditën e hënë nga studentët. Ky paralajmërim erdhi pas vendimit të Ministrisë së Shëndetësisë, por dhe të arsimit sigurisht, për zhvillimin e gjithë procesit mësimor tashmë online, në mënyrë të papritur pak ditë për para se të nisë në fakt viti ri akademik, jo mbylljes e universiteteve, kjo është motoja me cilën pra do të zhvillohet kjo protest për të hënën në orën 10. Unë kam tashmë në studio Wilson Kulemanin, student, njëri prej organizatorve apo aktivist, sigurisht dhe në protestat e më parshme të studentve. Përshëndetje, mirë se vjen. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Ndërkohë, kam në komunikim të drejtë për drejtë Migen Qiraxhi nga qendresa qytetare, ku do të ndalemi edhe tek të gjitha ato çfarë nuk shkojnë, pra lidhur me këtë proces mësimor online. Përshëndetje Migen. Shëndetje, faleminderit Armela. E nis fillimisht me ty Wilson për të ndalur pak tek vendimi. Si erdhi ky vendim për të zhvilluar këtë protest? Duke parë që erdhi 72 orë përpara nisjes së vitit të ri akademik, normalisht ishte i papritur për çdo student, por më e papritur ishte fakti që një javë më përpara nga konferenca e rektorëve dhe më pas nga vendimet e senatëve akademik për universitetet respektive u vendos që do të kishte një mësim të alternuar që do ju jepe mundësi studentëve që leksionet të zhvillonin në auditore dhe online, ndërsa seminaret të detyrueshme në auditore, duke respektuar të gjitha rregullat e kësaj pandemie. Të distancimit social le të themi, me orët e zgjatura, me grupe të reduktuara, dhe që krijuar ideja që viti i ri akademik do niste me pak sforzo, por do niste në auditor. Çfarë ndodhi më vonë, të gjithë studentët erdhën nga rrethet, sepse duhet të themi që dje ka qenë, ose dhe sot në shumë fakultete është provimi i fundit i sezonit të kaluar, më të një sezon i mbi ngarkuar. Aktualisht ka njërës në përkonvikte, ka student në përkonvikte. Aktualisht ka në përfakultete, konviktet i kanë mbyllur dyrë, dhe kjo është për të ardhur keq. Dhe tre ditë për para, dhe më thënë, u krijoa, më falni, u krijoa ideja që do vazhdojnë në auditore, studentët shkuan në përkonvikte, bën abonimet apo prenotimet e konvikteve, morën shpit me qera, që është dhe problemë i masë, sepse konviktet, okej, mund se subvencionohen me muajt pasardhës, ose nga vetë përgjesi drejtoresha konviktet, por shtëpit me qera që shumica janë dhe pa kontrata qera, janë me ndari qera, janë me marveshje morale, le temi, janë të pas subvencionushme nga shteti. E qartë. Dhe sigurisht gjithë kjo bën që të zhvilloni protestën e ditës së hënë, apo jo? Si do të organizohet ajo? Si do të... Qëfar a ka interesim e tjere tjere? Realisht të më drejtën është një protest që është iniciuar në përjetës sociale. Që kërkon qëfar? Konkretisht qëfar kërkon kërë protest? Kërkon mos mbyllin në universitetetve dhe dhe lejimin e studentve që të zhvillojnë krahas të gjithë regullave të pandemis dhe distancimit social. Është e mundur që të zhvillohen krahas të gjithë regullave të pandemis dhe parasur parasysh numrin e lartë të studentve, ambientet që shpesherë kemi kritikuar në universitetet shqiptare? Nëse nuk është 100% e sigur që mund të zhvillojnë të gjithë studentët minimalisht, po ju them diçka që studentët e vitit parë të sistemit për shembull bachelor janë njësoj si fëmijët që shkojnë në klasë të parë. Hapet një botë e re, universiteti është një derë e re, të cilët janë të pamësuar, shoqëria e re, pedagogët e rinj, dhe nuk mund ta bëjnë online sepse dhe nuk e din ngarkesën, dhe sepse vijnë nga një ngarkesë minimale që është gjimnazi në një ngarkesë shumë të madhe që është universiteti, dhe aq më tepër që këtë ta zhvillojnë online, mendoj nga eksperjenca është e pamundur. Të ndalemi pak të kjo pikë edhe me Migen Qiraxhi. Migen, sa e mundur është që të zhvillohet mësimi jo online, pra që zhvillohet mësimi në auditore në këto kushte që janë universitetet shqiptare, dhe sa e mundur është që zhvillohet normalisht proces mësimor online? I marim të dyja skenaret. Shumë faleminderit Armela. Në fakt, pyetjes se a është e mundur të zhvillohen auditore, në fakt ja kanë dhënë përgjigjen rektorët me konferencën e tyre dhe me deklarimet që ata kanë bërë në Komisionin Parlamentar të Edukimit, ku ata njëri pas tjetri deklaronin se kishin marrë të gjitha masat dhe do të minimizonin në maksimum gjithë një përhapje të mundshme apo një shpërthim të ri të infektimit me koronavirus. Ajo që vlen të theksohet është që
Ne tashmë jemi në një situatë ku disi shoqëria jonë është hapur. Ne kemi mundësi që të frekuentojmë baret, ato janë plot në qytetin e Tiranës, kemi mundësi të frekuentojmë restorantet, ato janë plot, pishinat e hapura me protokolle, kemi parë që partitë nxitojnë të bëjnë mbledhje elektorale, dhe në qoftë se të gjitha këto grupe do të sakrifikonin ndo pak, sigurisht që do kishte vend për një mësim me gjithë normat e kujdesit korrekt në për universitete, po qoftë edhe kjo metoda e mësimit hibrid, ku sigurisht do ishte në një form pak më të relaksuar se sa ajo që do ishte online. Kur kthehemi pasaj tek pyetja se sa e mundur është që të kemi një mësim online, duhet të kuptojmë që nuk bëhet thjesht për një muaj apo për disa orë të cilat do të zhndërojnë online. Ne tashmë ne jemi në situatën ku një vit e cila studentëve i gjeti me fillimin e vitit 2019 me protestën e tyre, pasaj patëm problemet me tërmetin, më pas patëm pandemin, pra tashmë një vit i studentëve, shumë studentë llogarisin të humbur për shkak të mos frekuentimit të auditorëve. Dhe sigurisht e gjithë kjo ngarkesë e studentëve që në rrjetet sociale shohim se po organizohen për të protestuar, sigurisht vjen sepse tashmë ata janë përpara atë situatës ku edhe një vit tjetër kalendarik do të realizohet online, pasi ne duhet kuptojmë që shifrat e Covidit nuk do të përmirësohen pas një muaji, pavarësisht se komiteti i ekspertëve ka deklaruar për një muaj të paktën. Ne asnjëri nuk është optimist se dhjetori do ketë shifra më të mira. Kështu që e gjithë kjo situatë është për të kuptuar që ne po rrezikojmë një vit të dytë, dhe cili është produkti që këto universitete do të prodhojnë, dhe cili është profesioni që këta nxënës do të marrin, nga këta studentë do të marrin mbas një viti të dytë. Kemi parasysh që gjithë cikli bachelor të paktën apo edhe ai master në këtë rast është totalisht jashtë funksionit, do ta quaja, nuk e di nëse është e tepërt kjo që po them, dhe që sigurisht vënë pikpyetje dhe cilësinë e diplomës në fund apo jo, që mund t'i çojë edhe në një tjetër ngër studentët. E drejtë, unë do të plotësoja me disa argumente të cilat janë të Bankës Botërore. Banka Botërore në indeksin e kapitalit umar nga ka të reguar se në një vit universitar, studentët tanë edhe në kushte normale merrin vetëm 66% të asaj që duhet merrin nga universitetet e tyre. Tani paramendojni, pra në një 5 vjeçar të ciklit të studimit, studentët hynin dhe dilnin kota, apo nuk merrin mësimin e dur për 2 vjet, humnin në kushte normale. Tani ne i veshim edhe këtë situatë të re ku kalojmë online. Humbja theksohet akoma më shumë. Kjo sa i përket metodologjisë së mësimdhënies. Në qoftë se shohim infrastrukturën që do duhet për të aksesuar mësimin online, po nga Banka Botërore ne na thuhet se 1 në 3 shqiptar ka mundësi infrastrukturore të tableteve dhe kompjuterave, pra ne duhet të harrojmë historinë se mësim mund të merret nëpërmjet celularit. Kjo është e gabuar dhe nuk është produktive. Kjo histori ka nevojë për infrastrukturë. Pasaj në qoftë se shohim edhe se si mbulohet Shqipëria me internet për të realizuar këtë mësim online, prap kemi shifra dramatike ku po nga Banka Botërore thuhet se ka 50% territorit që mund të mbulohet me mësim online. Pra, ne kemi një situatë shumë të vështirë me... Ne ku janë argumentat prap se nuk do duhet zhvillohet mësim online. E drejt, pra kemi një situatë me 20% humbje edhe kur ishim në kohë normale, 1 në 3 familje ka pajisje, 50% e territorit nuk ka internet për këtë të aksesuar këtë mësim, dhe ne duhet të regojmë sinqert me veten, dhe këta drejtues duhet të regojmë sinqert me studentët. A kanë mundësi që mësimi online të quhet një vit i llogaritur? Ka pasur sqarim Wilson, ja, që ta pyes dhe Wilsonin për gjitha këto. Okay. Ka pasur ndonjëherë sqarim, i keni shprehur ndonjëherë këto shqetësime ose keni pasur mundësi ditët e fundit paktën të shprehni këto shqetësime me pedagog apo me drejtues të universiteteve, të fakulteteve sigurisht? Unë isha dje në provimin tim të fundit që kisha në auditor dhe më rastisi të takoja mësuesin tim të fizikës, pedagogën tim të fizikës, e cila shprehu shqetësimin e te për të madh të saj vetjak. Saj vetjak, unë për shembull po jam inxhinier dhe si unë nuk dua ti, domethënë, të janë atë moj pjesën tjetër të studentëve, por të mendosh që një mjek, një inxhinier
mund të kalon jo vetëm praktikë, por ka shkenca eksakte të cilat dhe vetë pedagogu has në vështirësi për t'i transmetuar tek studenti. Ne jemi domethënë në cikle të cilat dhe në auditore, siç e tha dhe djali më përpara, nxëm 66% të asaj që mundohet na përcjelli pedagogu, por kur midis nesh ndodhet një hapësirë kaq e madhe që ne po themi online, sa përqind do nxën studentët dhe sa përqind do nxën më pas inxhinierët e sartmës apo mjekët e sartmës. Le të kthehemi retrospektiv dhe të kujtojmë protestën studentore, një ndër kërkesat më të artikuluara ka qenë dështimi i praktikave, sidomos për këto lëndë. Tani, jo vetëm që nuk shtohen praktikat, por na ndodh që nuk, domethënë, hiqet dhe pjesa e kontaktit të drejtë për drejtë të boshtit pedagog student, që është shumë e dëmshme. E qartë, ka shumë për të folur, por ne kemi kohën shumë limituar për së vërtetë sepse ka zhvillime të fundit, po ka pasur interesim, do të ketë pjesëmarrje të lartë në këtë protestë të SHN-s Vilson për sa i përket pedagogëve, duke di studentëve, kujt i drejtohet kjo protestë? Kush duhet marrë pjesë në këtë protestë? Cila është thirrja? Dhe unë gjej rastin me që jam në një televizionet për ndjekura të shfrytëzoj dhe audiencë për të bërë thirrje të gjithë studentëve, po themi gjimnazistëve, prindërve që kanë fëmijë në ciklet para universitare dhe universitare, njerëz të cilët nuk e duan, le të themi sepse unë mendoj që është hapi i parë drejt mbylljes së Shqipërisë dhe nuk duan që të vuhet një mbyllje të Shqipërisë. Çdo pedagog i cili e ndjen këtë si kaos, para disa kohësh patëm dhe zgjedhjet nëpër universitet ku shumica e dekanëve dhe rektorëve janë ndryshuar tashmë. Unë madje po i bëj dhe thirrje publike vetë zoti Artan Hoxha le të vinë në shesh nëse ai e ndjen domethënë dhe para një jave. Por para një jave vetë domethënë ai bashkë me stafin e tij vendosën që do të kishte një mësim të alternuar. Pra dhe ai vendimi i tij u kundërshtuar në shkallë hierarkike sepse Ministria e Shëndetësisë normalisht është më lart në hierarki, sidomos në rastin e sotshëm, por ne nuk jemi përçarës në thirrjen që bëjmë. Ne kërkojmë pjesëmarrje maksimale të çdo grupi interesi i cili e ndjen këtë kaos dhe që është kundër qoftë në lidhje direkte apo indirekte. Apo do të ketë dhe të tjera? Ne po mendojmë që të hënën ti shkëndija e parë. Mund të ketë dhe për shkatzim pra në ditët e ardhshme. Patjetër. Kemi parasysh që ka dhe rregulla pandemisë që mund t'ju pengojnë. Kemi një marrë parasysh këto? I kemi marrë parasysh, por që do mundohemi të respektojmë maksimalisht qoftë distancimin social. Dhe çdo rregull tjetër, e qartë. Rregull që kanë dhënë, domethënë. Migen, përpara se ta mbyll, ju do të jeni në këtë protestë, mbështesni protestën e studentëve? Sigurisht në çdo demokraci kur ka lajm për protesta është lajm i mirë dhe i shëndetshëm për shoqërinë dhe në fakt studentët e kanë treguar që kanë mund ja kanë dalë të bëjnë protestat më të kulturuara dhe më kreative në vend ku vetëm e meme ata rrëzuan dhe me sloganet të gjetura rrëzuan një ministre dhe përfituan disa elemente të protestës, kështu që unë shpresoj shumë, sigurisht që është e vështirë, në të gjitha vendet e botës pak a shumë është shumë e vështirë që të organizohen protesta edhe për shkak të frikës, edhe për shkak të pandemisë, por që unë shpresoj që të jetë një simbol dhe të jetë një shprehje shumë e mirë e vullnetit të studentëve që qeveria dhe shoqëria të mos shoh armikun tek libri, tek dia. Çdo reagim që bëhet. Do duhet ta marë studentin në cilësinë e dur. Unë të falenderoj shumë Migen, faleminderit Vilson që ishe në studio për të bërë edhe këtë thirrje për këtë protestë, sigurisht do të ndjekim gjithçka hapa sapi. Faleminderit shumë.